Përshëndetje të dashur maturant. Sot do të zhvillojmë një orë përsëritje në lëndën e historisë të klasës 12, lëndë me zgjedhje. Do të kujtojmë ngjarjet më të rëndësishme historike në epokën e rilindjes, do të vazhdojmë me konceptet më të rëndësishme që flasin për epokën që fillon që nga shpallja e pavarësisë, do flasim për institucionet e parashqiptare që krijohen pas 1912-s, si dhe për faza të ndryshme historike jo vetëm brenda vendit ton, por dhe ngjarje të rëndësishme botërore në arkun kohor nga viti 1912 deri në vitin 1940-1941. Pra Shqipëria në prag të luftës së dytë botërore dhe bota në zhvillimet e luftës së dytë botërore. Le të njemi konkretisht me këto ngjarje të rëndësishme historike. Siç e shikoni, këtu kemi disa foto që na portretizojnë ngjarjet më të rëndësishme të periudhës bashkohore dhe ngjarjet të rëndësishme për kombin ton. Ndërto mund të veçojmë lidhja e Prizrenit si një nga ngjarjet më të rëndësishme historike për vendimet e rëndësishme për vendin ton që u morën aty. Njëkohësisht, do të flasim për një nga konferencat botërore ku vendos për fatin e Shqipërisë të shqiptarëve, siç ishte konferenca ambasadorëve në Londër, ku ndërkohë u morën dhe veprime të padrejta dhe të pandershme për popullin shqiptar. Krimi i qeverisë së Vlorës me themelimin e shtetit të parë shqiptar të drejtuar nga Ismail Qemali. Epoka e rilindjes me përfaqësuesit më të ndritur që dhanë një përpjekje dhe një kontribut të çmuar për bashkimin dhe çlirimin e kombit shqiptar. Një ngjarje tjetër e rëndësishme do të ishte edhe sistemi dhe traktatet e ndërtuara në Versaj pas luftës së parë botërore. Një ngjarje po kaq e rëndësishme është edhe kriza botërore dhe vendimet që mori presidenti Roosevelt me marrëveshjen e New Deal ose edhe ndikimet që pati kriza botërore në vend dhe konkretisht në periudhën kur vendi drejtohej nga Ahmet Zogu si presidenti i Republikës dhe si themelues i Republikës Shqiptare. Gjithashtu, po në periudhën 25-1939 do të kemi dhe do diskutojmë për idetë dhe konceptet më të rëndësishme, për statut më të rëndësishme që u themelua nga Ahmet Zogu, si dhe për aspektet rëndësishme shoqërore, ekonomike, kulturore, që pati vendin në këtë periudhë. Po kaq të rëndësishme ishin dhe ngjarjet botërore që lidhen me fillimin e luftës së dytë botërore, ose edhe një ngjarje po kaq të rëndësishme, fati Shqipërisë në prag të luftës së dytë botërore, që fillon me pushtuesit italian dhe në vazhdim në kapitujt e arshëm, do të njemi me pushtimin gjerman në Shqipëri, me luftën çlirimtare të popullit shqiptar, si edhe me organizimin e rrymave nacionaliste, komuniste, apo dhe rrymave të tjera shqiptare, politike dhe organizata që do të krijoheshin në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore. Le të njemi konkretisht me konceptet dhe me fjalët kyçe më të rëndësishme që do të ketë kjo përsëritje. Disa nga idetë më të rëndësishme që do trajtohen, padyshim kanë lidhje me Kongresin e Berlinit dhe me nga ana tjetër krijimin e nacionalizmit shqiptar. Hapat e parë të ndërtimit të nacionalizmit shqiptar nëpërmjet një platforme shumë të rëndësishme siç ishte rilindja kombëtare, por siç tham, dhe kërcënimet që vinin nga traktati Shën Stefanit apo dhe vendimet e padrejta të Kongresit të Berlinit, duke mos e konsideruar fare Shqipërinë si një vend, por thjesht si një shprehje gjeografike, siç do thoshte kancelari Otto von Bismarck në atë kohë. Ndërkohë, nga ana tjetër shumë e rëndësishme është reagimi shqiptar me lidhjen e Prizrenit, vendime të rëndësishme, por edhe ndërmarrja një vendimi siç ishte autonomia shqiptare. Dokumentet themelore gjatë kohës së rilindjes, që padyshim ishin një platformë politike dhe ideologjike e veçantë për përparimin e vendit dhe për zhvillimin e kulturës. Përpjekjet dhe kongreset e para arsimore, por dhe kongreset kombëtare siç ishte Kongresi Manastiri, Kongresi Elbasanit dhe kjo është pa diskutim një dy çështje shumë të rëndësishme që ju duhet i keni parasysh në këtë orë përsëritje. Luftrat ballkanike dhe nga ana tjetër pavarësia e Shqipërisë si një kush shumë i domosdoshëm për t'i bërë një opinionit publik botëror faktin që Shqipëria tashmë ishte në rrugën drejt pavarësisë dhe figura të shuara të popullit shqiptar dha një kontribut të çmuar dhe luajtën një rol shumë të rëndësishëm në shpallën e pavarësisë në vitin 1912.
Paqja e Versailles, traktatet e Versailles, sistemi i ri botror që ngrit pas luftës së parë botërore dhe me themelimin e lidhjes së kombeve, dhe njëkohësisht kalojmë me rinjohjen e shtetit të pavarur shqiptar dhe konferencën e ambasadorëve në Londër, siç tham, statusi që fuqitë e mëdha jepni Shqipërisë, por dhe padrejtësia njëkohësisht që u bë vënditon në 29 korrik të vitit 1913. Një koncept i rëndësishëm është shteti shqiptar dhe institucional që ngrihet pas Kongresit të Lushnjës me hartimin edhe themelimin e statutit të Lushnjës me institucionet e rëndësishme për të vazhduar deri në vitin 1939 me Shqipërinë në prag të luftës së dytë botërore dhe me pushtimin italian. Si edhe me aspekte shoqërore, kulturore të këtyre viteve, të mos harojmë krizën ekonomike botërore, mënyrat se si bota dhe figurat të shquara botërore arritën të zbusin nëpërmjet marrëveshjeve, nëpërmjet forcimit të rolit të shtetit në ekonomi botërore, si edhe ajo që na intereson më shumë se si u prit nga drejtuesit shqiptar, sa u prek Shqipëria edhe rajoni më gjerë Ballkani në kjo krizë botërore, ku u gjetën zgjidhjet dhe me cilat vende Shqipëria filloi bashkëpunimin për të kapërcyer krizën në aspektin ekonomik por edhe social. Do të kalojmë me fazat kryesore dhe momentet kryesore të fillimit të luftës së dytë botërore, ravizimin e bllokeve ndërluftuese, krijimin e dy bllokeve kryesore, krijimi gjatë luftës së botërore i konceptit dhe i konferencës ku hartohet dhe miratohet karta Atlantikut, ku shumë vende filluan që të përkrahen vendet aliate për çlirimin e botës, për çlirimin e botës nga nazistët dhe fashistët, por ndërkohë nuk duhet të lëmë pa përmendur edhe Shqipërinë në prag të luftës botërore, si ishte gjendja e saj, cili ishte pozicioni që mbreti i Shqipërisë mori për të përballuar luftën. Ne e kemi diskutuar, por mund të bëjmë edhe një përmbledhje pak më vonë, dhe ndërkohë dhe politikat e pushtuesve italian dhe gjerman kundrejt edhe nacionalizmit shqiptar, cilën dhe këtë temë e kemi diskutuar, e kemi shpjeguar, flet pikërisht për vendet jashtëtorore tona shqiptare, siç ishin në Kosovë dhe në Çamëri, cili ishte pozicionimi i tyre gjatë luftës së dytë botërore, vendimet, konferencat, ku ndërto nuk duhet harojmë konferencën e Bujanit dhe vendimet e rëndësishme që morën aty për vazhdimin e luftës dhe për përkrahjen e luftës, bashkërendimin e luftës së shqiptarëve të Kosovës me atë të aleatëve botëror. Cilat do t'jenë gjatë kësaj ore përsëritje konceptet më të rëndësishme që do t'i keni parasysh dhe që her pasere ju duhet të referoheni? Megal Idea, platforma nacionaliste greke, ku ishte një platformë ideologjike nacionaliste, ku, siç e kemi theksuar së bashku me Naçertanian, kishin qëllim krijimin e një Greqie të madhe, apo të një Serbie të madhe, sigurisht duke u mbështetur në forcimin e zgjerimit të territoreve të tyre, por në mënyrë të padrejtë e edhe jashtë kufijve, duke pushtuar apo duke kërkuar të aneksohen edhe vende të cilat nuk ishin të Greqisë apo të territoreve të Serbisë. Kriza e tretë lindore, lufta midis Rusisë dhe Turqisë dhe çfarë ndodhi? Humbja e Turqisë në mënyrë të vazhdueshme perandorisë osmane solli ndikimin e panslavizmit në Ballkan, si dhe fillimin e traktateve të ndryshme ku më i rrezikshmi për Shqipërinë do të ishte traktati i Shën Stefanit, i cili do kërkonte një Bullgari të madhe, por njëkohësisht kjo Bullgari e madhe do cënonte dhe integritetin tokave shqiptare në veçantë të disa qyteteve siç ishte Dibra e Madhe, Ohri e tjera. Fuqitë e mëdha, roli që kishin fuqitë e mëdha, rilindja kombëtare se një platformë shumë e rëndësishme dhe koncepte Kongresi Berlinit, vendimet që u morën Kongresin e Berlinit, komisionet europiane që u caktuan, KNK-ja që u caktua në lidhjen, më falni, në konferencën ambasadorëve në Londër dhe statusi që jepeshte Shqipërisë si një garanci nga fuqitë e mëdha e kontrolluar nga Komisioni Europian. Lidhja e Prizrenit, platforma që u hartua aty dhe që ishte shumë e rëndësishme, Këshilli i Pleqësisë që u krijua si një organ këshillimor në kohën e Ismail Qemalit, kras qeverisë dhe që drejtoheshte nga Vebi Dibra, kemi Kongresin e Manastirit, Kongresi i Elbasanit, vendimet që u morën aty, hapja shkollës normale të Elbasanit në 1 dhjetor të vitit 1909 dhe kjo ishte padyshim shumë e rëndësishme. Lufta e parë ballkanike e krijuar dhe e filluar në tetor të vitit 1912 nga vendet ballkanike, të cilat u bashkuan për të luftuar dhe për të larguar përfundimisht perandorinë osmane nga Ballkani dhe që vuri në rrezik
ekzistencën e shqiptarëve dhe të trojve shqiptare, gjë që bëri të mundur të krijoheshe një forcë e shqiptarëve jo vetëm brenda trojeve, por dhe jashtë trojeve, në rrugë të ndryshme diplomatike, por dhe në kryengritje të armatosura për realizimin e një nga qëllimeve dhe objektivave kryesore të rilindjes, që do të ishte ajo e shpalljes së pavarësisë. Lufta e dytë ballkanike pas vendimeve të konferencës ambasadorëve në qershor të 1913, ku u vendos në luftën e dytë ballkanike që territoret shqiptare të ndaheshin në bazë të parimit të drejtës së fituesit, ku fituesit ishin vendet ballkanike, dhe fuqitë më dha në mënyrë të padrejtë vendosën që territoret shqiptare të jepeshin një pjesë e tyre, të jepeshin si kompensim këtyre vendeve që kishin fituar luftën kundër perandorisë osmane, siç thamë, një nga vendimet e padrejta: pavarësia e Shqipërisë, Antanta, Alianca Trepalshe, lidhja e kombeve, Konferenca e Londrës, Traktati i Fshehtit i Londrës, Statuti Organik, Kongresi i Durrës, i cilat ne do të njemi koncept edhe pak më vonë, Kongresi i Lushnjës, Statuti Themeltar, kriza ekonomike, New Deal, pra marrveshja gjatë krizës së madhe botërore nga Roosevelt, lufta e parë botërore, konferencat ballkanike, Traktati i Paqes së Versailles, lufta e dytë botërore, Boshti i Rom-Berlin, lufta nacional-shqiptare e popullit shqiptar, alatët e mëdhenj, Karta e Atlantikut. Si lindi çështja kombëtare, çështja nacionaliste shqiptare, dhe kush ishin synimet kryesore? Synimi kryesor i çështjes, le të themi, ishte çlirimi i atdheut dhe bashkimi i vendit. Këto ishin pikat kryesore. Shqiptarët e dinin shumë mirë që këto rreth këtyre çështjeve do referoheshin. Por se si do të bësh organizimi? Në formën e një lufte të armatosur, në formën e një lufte me pen, në formën e rrugëve diplomatike, që kjo çështje të ishte një çështje sa më e shquar dhe e rëndësishme në arenë ndërkombëtare, e njohur në mënyrë ndërkombëtare, shqiptarët do të shikonin gjatë rrugës se si do t'i gjeni këto zgjidhje. Por e rëndësishme është që në platformën e lindjes kombëtare shqiptare, që filloi në vitet 40 të shekullit 19 dhe përfundoi me finalizimin e shpalljes së pavarësisë, u vendos që çlirimi i atdheut nga sundimi osman të ishte objektivi kryesor, bashkimi i trojeve shqiptare në një shtet kombëtar, dhe kjo do të shikoheshe nëse në fillim fare do kishim autonomi dhe pastaj pavarësi, dhe zhvillimi i gjuhës, i shkollave kombëtare, i platformave që cilat synonin demokratizimin dhe emancipimin e shoqërisë shqiptare në vazhdim. U zhvillua në dy kahë kjo luftë. U zhvillua me pushk në kryengritjet e armatosura dhe me pen në lëvrimin e gjuhës të kulturës. Dhe për këtë kanë luajtur një rol të rëndësishëm edhe shoqëritë patriotike në diasporë, që financuan, por edhe ndikuan me frymën e tyre të patriotizmit. U quajt rilindje për ndërt atyre njerëzve që u përpoqën për rilindjen e kombit shqiptar dhe që frymëzuan për të ngritur sa më lart ndërgjegjen kombëtare. Këtë gjë nuk duhet ta harojmë. Lidhja e Prizrenit ishte një lidhje mbarkombëtare me krerë shqiptar dhe me përfaqësues të Shqipërisë, të cilët i përkisnin rrymave të ndryshme, besimeve të ndryshme, pikpamjeve të ndryshme dhe mbi të gjitha klasave të ndryshme shoqërore. Ata u bashkuan në lidhjen e Prizrenit për të finalizuar objektivat më të rëndësishme. Kush ishte mbi të gjitha objektivi kryesor? Të mos lejohesh asimilimi i tokave shqiptare. Kjo ishte çështja kryesore, sepse ishim sapo ishte finalizuar projekti i traktatit të Shën Stefanit. Ndërkohë, 3 ditë përpara se të krijoheshe lidhja e Prizrenit, në 10 qershor 1878, në 13 qershor 1878, të mos harojmë, u krijua Kongresi i Berlinit, çka do flitesh për çështjen shqiptare krahas çështjeve të tjera ballkanike. Kështu që shqiptarët e quajtën të nevojshme krijimin e kësaj lidhje mbarshqiptare, pikërisht në 10 qershor të 1878-s, me dy qëllime kryesore: ndalimi i aneksimit të territoreve shqiptare si detyrë e menjëhershme dhe krijimi kushteve për shpallën e autonomisë të trojeve shqiptare. Objektivi ishte ruajtja e sovranitetit sultanit në trojet shqiptare si garanci për mosoptimin e tij, si dhe mbrojtja e tërësisë territoriale shqiptare. Pse u quajtë e nevojshme ruajtja e sovranitetit si garanci i trojeve shqiptare në sovranitetin e sultanit dhe të perandorisë osmane? Ata e quajtën të nevojshme që në umbrelën e perandorisë osmane, në protektoratin e saj, ata mund të ndjeshin më të fuqishëm se sa të merë një vendim për shpallin e plotë të pavarësisë. Prandaj, një nga vendimet që u morë në lidhjen e Prizrenit ishte autonomia, ose më sakt bashkimi 4 vilajeteve shqiptare në një vilajetë vetëm. Ne kemi dhënë, unë kam sugjeruar për ju që kjo të ishte edhe një detyrë shtëpie, për të kuptuar
pse shqiptarët e ndryshuan. Pra, Komiteti Stambollit mori vendimin në fillim fare kur ngritje përgjithshme për pavarësi, por gjatë kohës që u zhvilluan punimet e lidhjes së Prizrenit, një nga qëllimet kryesore ishte autonomia dhe jo pavarësia. Shqiptarët ishin të bashkuar, por mungonin disa faktor. Në radhë të parë mungonte faktori i ndërkombëtarizimit të çështjes. Nuk kishin përkrahjen e fuqive të mëdha. Dhe kjo u vure edhe në luftën që bëri lidhja shqiptare po ushtria e lidhjes e drejtuar nga Ali Pash Gucia apo dhe figura të tjera të shquara për mbrojtjen e territoreve të Tulçinit, të Plavës, Gucis, Holtit, Grudës dhe u vure që fuqitë e mëdha mbrojtën Malin e Zi, derisa në vitin 1880-1881 përfundimisht të territore kaluan në ndikimin e sovranitetit të Malit të Zi. Por për ne e rëndësishme ishte që shqiptarët shpëtuan atë bashkim territorial i cili rrezikonte të asimilohej krejtësisht. Dhe më pas ata do shikonin se si mund të vazhdonte dhe se si mund të ndryshonte kjo platformë, vendimi kësaj platforme nga autonomi në pavarësi. Gjatë kohës së rilindjes kombëtare, është shumë e rëndësishme të flasim për dy kongrese të rëndësishme, krahas siç kemi theksuar hapjes së tekseve, formimit të alfabetit e Vëtori apo alfabetit të krijuar nga Konstantin Kristoforidhi, ose ndryshe edhe kemi dhe alfabetin e Stambollit të miratuar të drejtuar në ekipin e Sami Frashërit. Për ne është shumë e rëndësishme hapja shkollave, shkolla e parë shqipe dhe pastaj shkolla e Vashave, po në qytetin e Korçës, dhe dy kongrese të rëndësishme, Kongresi i Manastirit, që zhvilloi punimet nga 14 deri në 22 nëntor 1908, ku qëllimi kryesor ishte unifikimi i alfabetit dhe të paktën atu vendos që të ishin dy alfabete në vijim të punës për botimin, hartimin e teksteve kombëtare. Siç ishte alfabeti Stambol dhe alfabeti Latin, ky i fundit vazhdoi të funksionojë dhe sot e kësaj dite, ndërsa me kalimin e kohës u zbe roli i alfabetit të Stambollit. Ishte një program shumë i rëndësishëm Kongresi i Manastirit, punimet u drejtuan nga Mitat Frashë, por u ndërtua edhe një ekip për hartimin e alfabetit kombëtar, me në krye atë gjeshfishtën, figura të tjera ndërmjete, Luigi Gurakuqe të tjerë. Për ne është shumë e rëndësishme theksojmë edhe Kongresin e Elbasanit, kishte një rol shumë të rëndësishëm, punimet u zhvilluan, si që e kemi theksuar më përpara, në shtator të vitit 1909, u morë vendimi për hapjen në një shkollë normale për përgatitjen e mësuesve, dhe kjo shkollë u realizua dhe u hapë përfundimisht në 10 tor 1909, drejtuar nga drejtori i parë i shkollës normale, Luigi Gurakuqi, dhe një figurë shumë e shquar që duhet përmendur për këtë periudhë si mësuesi i parë i shkollës normale ishte edhe Aleksandër Gjovani. Ndërkohë, u arrit finalizimi, kemi bashkimin kombëtar, platforma u finalizua e rilindjes kombëtare me shpallën e pavarësisë në 28 nëntor të vitit 1912. Figura të shquara kombëtare që kanë dhënë një kontribut edhe që ishin pjesëtar dhe të qeverisë, një qeveri që mori atributet e një qeverie të përkohshme, por që detyrat kryesore themelore ishin kombëtare, pa dyshim. Dhe për aq kohë sa funksionoi kjo qeveri, ishte krejtësisht kombëtare, pavarësisht se problemet ishin nga të katra anët të shumta dhe sidomos mungesa e faktorit ndërkombëtar. Por detyrat kryesore të qeverisë që ju duhet keni parasysh janë njohja ndërkombëtare pavarësisë së shtetit shqiptar, përcaktimi i kufive të shtetit shqiptar, por nga ana tjetër dhe shtrirja e autoritetit që duhet të kishte ky shtet i ri shqiptar në të gjithë territoret, në gjithë Shqipërinë dhe në gjithë rrojet shqiptare. Cilat ishin problemet e mosfunksionimit të qeverisë së parë shqiptare? Ne kemi diskutuar, por ishin të jashtme edhe të brendshme. Kemi kushtet e jashtme të brendshme, pushtimi trojeve shqiptare nga vendet shinja, qëndrimi jo miqësor i fuqive të mëdha, dhe gjendja e vështirë ekonomike. Në kushtet e brendshme, ambicia e Sat Pash Toptanit për të krijuar një pleqësi dhe për të ndërtuar një shtet më vete, jashtë synimit edhe autoritetit të qeverisë së Vlorës, përpjekjet e qeverisë për të kalimin e gjendjes së vështirë, për këtë u morën masa të rëndësishme administrative, civile,
shoqërore, kulturore, ekonomike, administrative, duke filluar që nga ndarja territoriale e Shqipërisë në prefektura dhe nën prefektura. Për të vazhduar pastaj tek në aspektin legjislacionit u miratua kanuni i përtashëm i administratës civile dhe kanuni juris ishte shumë i rëndësishëm, krimi gjykatave si të pavarura duke krijuar një shtet me një laicitet të plot, ndarjen e shtetit nga feja dhe administratat përbëheshin nga shqiptar të civilizuar, të emancipuar, të shkolluar ku përdoreshe gjua shqipe, ku ishin simbolet shqiptare, shumë e rëndësishme kjo pjesë dhe u morën dhe masa në fushën arsimore kulturore. Vendimet e padrejta në konferencë ambasadorve Londër të 1913-ës. Është shumë e rëndësishme të theksojmë për statusin e Shqipërisë që u vendos nga fuqitë e mëdha në 29 korrik 1913, ku vendos që Shqipëria konkretisht të shpallë principata autonome, sovrane, trashëgueshme në garancinë e fuqive të mëdha dhe në ndrejtimin që do të ushtroshe një kontroll i Komisionit Ndërkombëtar të Kontrollit, që do të merreshe me zbatimin e vendimeve që u morën në konferencë e ambasadorëve në Londër për ndarjen e kufijve të Shqipërisë. U vendos konkretisht në 22 mars 1913 për kufin verior, ku nga trungu i Shqipërisë u shkuput Kosova dhe viset të tjera shqiptare si Tetova, Dibrajma dhe Gostivari, Kërçova, Ohri, Shkupi, Manastiri, Struga, ato kaluan në favor të Serbisë dhe të Malit të Zi. Dhe kemi një vendim tjetër të padrejtë që u morë në 22 gusht 1913, ku u vend, më falni, në 11 gusht 1913, ku u vendos për kufint jugor, dhe konkretisht teritorit e qamërisë e sotme, teritore shqiptare, u lanë jashtë Shqipërisë dhe ato u bën pjesë e shtetit grek. Ndërko për momentin beti pa përcaktuar fati i Gjirokastrës. Një vendim tjetër, një ngjarje shumë e rëndësishme botërore, pas luftës parë botërore, pa dyshim do tjetë edhe konferenca e paqes në Versailles, në Paris, që umblodh në janar të vitit 1919, umblodh nga 4 vënde të cilat fituan luftën e parë botërore, si që shenë edhe liderit e këtyre vëndeve, presidenti Amerikan, presidenti të bashkuarët Amerikës Woodrow Wilson, kryeministri i Francës Georges Clemenceau, kemi Victor Emmanuel Orlando të Italisë, kryeministri italian, si dhe George ishte kryeministri i Britanisë së Madhe. Përse umbloth kjo konferencë dhe çfarë u vendos? Qëllimi kryesor ishte të ndëshkoheshin vendet të cilat kishin filluar luftën, por që dhe ishin mundur gjatë luftës dhe konkretisht bëshe fjalë për Gjermaninë. Në bazë të njësër traktatesh u vendos që Gjermania të merrte klauzola dënimi shumë të ashpra deri në pagesa të cilat ishin të pafavorshme për të, por ndërkohë u vendos edhe për traktate të tjera për shpërbërjen e perandorive të mëdha. Vendim shumë i rëndësishëm që ne do të kemi parasysh këtu është vendimi 14 pikave të hartuara nga presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës Woodrow Wilson, që ne shumë mirë ta njohim dhe si miku i shqiptarëve. Pse janë shumë të rëndësishme këto vendime? Janë të rëndësishme se një nga pikat më të rëndësishme që mori Wilson këtu ishte padyshim një nga pikat ishte vetvendosja e popujve në bazë të mënyrës se si do qeveriseshin. Pra, integriteti i shteteve u fuqizua dhe nuk u lejua më coptimi tyre i mëtejshëm. Në këtë pikë, ne, falë për krahas Shteteve Bashkuara të Amerikës, kemi ekzistencën e territoreve shqiptare që nga vendimet e 1913-ës deri në ditën e sotme, pasi kishte shumë plane të tjera midis shteteve të tjera fuqive të mëdha europiane për ndarjen e territoreve mes tyre. Dhe konkretisht dua të përmend një traktat të fshehtë që quhet ndryshe si Traktati i Fshehtë i Londrës, që u hartua në prill të vitit 1915 dhe ky traktat kishte si qëllim dhënien nga fuqitë e mëdha territoreve shqiptare për Italinë. Dhe kjo e fundit do të merrte pjesë si pjesë e aleatëve gjatë luftës së parë botërore, si pjesë e Antantës, por ndërkohë si favor, kjo e fundit për Italia kërkonte ishullin e Sazanit, qytetin e Tepelenës, territore të tjera të rëndësishme si Imara, portin e Vlorës. Kështu që këto traktate nuk u lejuan që të ndodhnin pas luftës së parë botërore, fal mendimeve, projekteve dhe iniciativave pozitive që në këtë konferencë ndërmori Shtetet Bashkuara të Amerikës me parimin e vetvendosjes së popujve. Të flasim për Shqipërinë pas luftës së parë botërore. Shqipëria gjatë luftës së parë botërore qëndroi asnjëanse,
nuk kishte një qeveri kombëtare. E vetmja qeveri që mund të quheshte kombëtare ishte ajo që doli nga Kongresi i Durrësit në vitin 1918, një qeveri që u themelua në 25 dhjetor të vitit 1918, por kjo qeveri nuk mund të quheshte plotësisht kombëtare, për shkak se disa nga krer ose përfaqësuesit apo antarët e kësaj qeveri ishin pro-italian. Ata nuk njihnin vendimet e Shqipërisë të pavarur të 1912-s, por njihnin vendimet e konferencës ambasadorëve në Londër të 1913-s. Prandaj, kjo qeveri nuk u quajt kombëtare. Vishte si detyrë për gjithë shqiptar, për gjithë patriotët, të krijoshe një kongres mbar kombëtar. Njësoj si ai kongres i lidhjes si ajo lidhja mbar shqiptare e Prizrenit. Por ky kongres nuk do vendoste më për fatin e tokave shqiptare, sepse Shqipëria tashmë kishte fituar pavarësinë, ishte formuar si një shtet. Problemi qëndronte të ngrihen institucione, institucione demokratike, institucione që do sillnin një zhvillim të mëtejshëm të vendit, jo vetëm në fushën politike, por ajo që ishte më shumë e rëndësishme, përparim në fushën ekonomike, përparim në fushën legjislative, përparim në fushën arsimore, kulturore, shoqërore. Dhe kjo erdhi fal Kongresit të Lushnjës, i mbledhur në vitin në janar të 1920-s, me rreth 50 delegat nga gjithë trevat e Shqipërisë, dhe për organizimin e shtetit shqiptar në statutin organik të Lushnjës, që u themelua në 1920, nga këto dolën dy institucione shumë të rëndësishme, Këshilli Lartë që kishte funksion ekzekutiv dhe Këshilli Kombëtar që kishte funksion legislativ. Pse themi që Këshilli Kombëtar kishte funksion ekzekutiv? Pasi Këshilli i Lartë kryente rolin e një drejtuesi të shtetit, duke e shpallur vendin një monarki parlamentare. Katër antarë që përbonin Këshillin e Lartë ishin katër përfaqësues që i përkisnin katër besimeve fetare të ndryshme. Ata do ushtronin kompetencat e një shteti me një sistem monarkie parlamentare. Të dyja institucionet, dhe shumë e rëndësishme të theksohet kjo, ishin të pavarura nga njëra tjetra, pra pushtetet ishin të pavarura. Ndërkohë që legjislativi, pra Këshilli Kombëtar, merrte një sër vendimesh të rëndësishme, ligjet e miratuara për etikë kishin një rëndësi të veçantë, merrni fuqi të plotë dhe Këshilli i Lartë nuk kishte fuqi të anullonte ato. Pra këtu, që nga koncepti i ndarjes së pushteteve, kemi fillimin e një demokratizimi të institucioneve. Dhe në fakt, vitet më të arta të shqiptarëve për sa i përket anës legjislative, unë do theksoja që janë vitet 20-24, për shumë arsye. Nëse ju do të ndiqni dhe do të lexoni literatura, për herë të parë në Shqipëri pluralizëm politik kemi pasur në këto vite. Për herë të parë në parlamentin shqiptar kemi dy parti, një parti e drejtuar nga Fanoli dhe një parti e drejtuar nga Hoxha Shkadria, kemi shoqata të tjera, shoqata adetare të drejtuar nga Vnjë Rustemi, shoqëri të cilat një farë mënyrë kanë luajtur një rol pozitar, por dhe opozitar. Dhe organizimi i shtetit shqiptar përmjet statutit të Lushnjës, statuti organik i Lushnjës, por dhe statuti zgjeruar i Lushnjës i 22-shit, dhjetor 1922, ku në fund të fundit u hartuan për herë të parë të drejta, u sankcionuan të drejta dhe liri themelore të qytetarve, mbeten pa dyshim një nga nivellet më të larta të organizimit të shtetit shqiptar nga pikpamja politike dhe legislative. Në mars të vitit 1925, me ardhje në pushtet të Ahmet Zogut dhe me shpallin e ti, si pas statutit themeltar të miratuar në këtë vit, kryeministër, por dhe presidenti i Shqipërisë, jemi në një fazë të re, ku shteti shqiptar shpallet, si pas statutit themeltar, një republikë, nga vitin 1925 deri në vitin 1928, ku Zogu kishte kompetenca të gjëra, legislative dhe ekzekutive. Ai ushtronte edhe detyrën e kryeministrit, edhe detyrën e presidentit. Ndërkohë parlamenti që ushtronte funksione legislative ishte ndarë në dy dhoma, dhoma deputetëve dhe senati. Pushteti ekzekutivi përkiste kryetarit të Republikës, pra presidenti, cili ishte edhe kryetari i qeverisë dhe që ushtronte në anën e ushtronte në anën e ministrave. Pra ai kishte të drejtë, temëronte të shkarkonte ministra, temëronte të shkarkonte funksionar të lartë, gjyqtar apo figura të tjera, dhe kryetari i Republikës kishte përqendruar në duart e tij pothuajse të gjithë veprimtarinë ekzekutive.
Këshilli kontrollues si financave ishte pjesë e ekzekutivit, ai ishte një organ i specializuar i administratës shtetërore, që kishte si detyrë kryesore kontrollin e posaçëm mbi gjendjen dhe mbi llogaritë financiare të çdo organi shtetëror. E rëndësishme është edhe një statut tjetër shumë me vlerë për Shqipërinë dhe për ngritjen apo për forcimin e institucioneve shqiptare, siç është statuti i monarkisë shqiptare i hartuar në shtator të vitit 1928, ku kemi një forcim të demokratizimit të vendit nëpërmjet sankcionimit që u bë në këtë statut të lirisë të fjalës, të mendimit, të krijimit të shoqatave, por jo të partive, duhet të theksojmë, në krijimin e hapësirë që u dha lirisë ndërgjegjes, lirisë së mbledhjes, lirisë së shtypit. Mbreti luante funksionin e unitetit, pra të bashkimit kombëtar, por në fakt ai kishte kompetenca të gjëra, edhe legislative, sepse pavarësisht se parlamentin e shikojmë të reduktuar nga dy dhoma vetëm në dhomën e deputetëve, gjatë kohës së statutit themeltar, më falni statutit të monarkisë shqiptare të 28-s, asnjë vendim që projektlik që hartoheshe në dhe paraqiteshe në parlamentin shqiptar nuk mund të aprovoheshe pa miratimin e mbretit, pa diskutuar, por ajo që është më rëndësishme është fakti që u morën në fushën legislative, u ndërtuan disa kode përparimtare dhe perëndimore, me frymë perëndimore duke u huazuar nga këto vende, siç kemi kodin civil, kodin penal, kodin tregtar. Kemi një emancipim të shoqërisë, ju dha më shumë liri dhe mundësi gruas nëpërmjet lejimit të divorcit, nëpërmjet shumë të drejtave tjera të barazvleshme me burin, dhe ndërkohë një arritje ishte e vendimit që u mor në vitin 1937, ku vendos përfundimisht edhe heqja e perçave, dhe për këtë, për promovimin dhe për emancipimin e gruas, ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm edhe figura të rëndësishme të grave të kësaj periudhe, dhe cilat ne e kemi përmendur në mësimet e kaluara. E rëndësishme për të theksuar është edhe ndryshimet në aspektin shoqëror, në aspektin arsimor. Kemi krijimin e disa shkollave të tjera, përveç se u forcua arsimi fillor nga mosha 6 dhe 13 vjeç u bë një arsimi detyrueshëm, u forcuan shkollat profesionale dhe ndërtuan shkolla të reja, duke filluar që nga shkolla tregtare në Vlorë, shkolla katolike në Shkodër. Kemi forcimi i shkollës normale të Elbasanit, kemi hapjen e shkollës Hari Fulcit në Tiranë, kemi krimin ose forcimin e një shkolle tjetër që si që ishte shkolla në Nëmbretresh, ose liceu në Nëmbretresh. Pozitive ishte edhe hapi në forcimin e rolit të kulturës, të letërsisë, është periudha më pjellore e shoqërisë në aspektin e literaturave apo të figurave të shuara që kanë dhënë një kontribut edhe në fushën e letërsisë, në fushën e psikologjisë, në fushën e filozofisë. Vlen të përmendim këtu duke filluar nga poeti ynë kombëtar si Adgjersh Fishta, figura të tjera pastaj që forcuan gjatë kësaj periudhe, poeti ynë kombëtar Lazgush, poeti lirik Lazgush Poradeci, figura të tjera si Mitrushkuteli, por edhe figurat që lëvruan psikoanalizën apo filozofin, dhe këtu vlen të përmendet Branko Merxhani, Ernest Koliqi. Ndërsa në fushën tjetër, në fushën e artit, vlen të përmendet figura të shuara që kanë dhënë kontribut në muzikën klasike, në pikturë, në skulpturë, në fotografi. Këtu të fundit më të përmendim figurën e shuar si që ishte fotografi njohur familja Marubi, një kontribut në qytetin e Shkodrës. Për erë të parë kemi krimin e Federatës të Futbolit Shqiptar. Në 30-ën formua Federata Kombëtare, në 32-shin Shqipëria bën pjesë në FIFA. Kemi shkëputjen e komunitetet besimeve të ndryshme fetare në Shqipëri nga komunitetet botërore, dhe këtu pak nga pak kemi Shqipërinë drejt një rrugë të ndryshimeve të mëdha, legislative, kulturore dhe arsimore. Janë vitet 20, vitet 30, janë vite shumë të rëndësishme për Shqipërinë, për formimin e një elite kombëtare, intelektuale, që ndikuan shumë në forcimin dhe emancipimin e vendit.
Kemi fillimin e luftës së parë botërore. Cilat janë shkaqet e fillimit të luftës, më falni, luftës së dytë botërore? Disa nga shkaqet më të rëndësishme ishin vendimet e padrejta të konferencës së paqes në Versaj me 1919, siç kemi thënë, që ndikuan në vendosjen e regjimeve totalitare në Europë pas luftës së parë botërore, në rritjen e nacionalizmit të skajshëm, imperializmit, racizmit dhe militarizmit, si dhe qëndrimin neutral të shteteve perëndimore ndaj ngjarjeve në kontinent apo në vende të tjera. Është shumë e rëndësishme të theksohet që klauzolat apo ndëshkimet që u morën për Gjermaninë në traktatin e Versailles ndikuan negativisht jo vetëm për ato parti që u formuan dhe që krijuan një platformë nacionaliste të skajshme si në Gjermani, më vonë do shikojmë edhe në Itali, por edhe për popullin gjerman. Kjo ndikoi negativisht, gjë që bëri të mundur që të liheshin hapësira të tilla ku të mos ruheshëm paqja, ekuilibri që u vendos në traktatin e Versailles, qoftë me lidhjen e kombeve, që doli si garanci për sigurimin e paqes, qoftë edhe për të gjitha orvatjet e tjera, përpjekjet e vendeve që u fuqizuan në vitet 30 të shekullit 19, të cilat sollën patjetër disa rryma të reja filozofike, të dëmshme për popujt, të dëmshme për shoqëritë, dhe bën ndarjen e botës në dy bloqe. Në bloku në vëndeve totalitare, të cilat kishin ide nacionalizmit të skajshëm, dhe në vëndet që vazhdojnë të rryma e liberalizmit. Ndërko, le të rikujtojmë edhe një detyr që kam dhënë, në lidhje me krasimin që mund të bëni luftës së parë botërore, cilat ishin arsyet e fillimit të luftës parë botërore, dhe cilat ishin arsyet e fillimit të luftës së dytë botërore, dhe të përbashkëta që kishte njëra dhe tjetra. Lufta e parë botërore, thamë, filloi si rezultati rivalitetit mes shteteve të mëdha, shteteve dikur të mëdha dhe shteteve të tjera të reja si Gjermania, Italia, që pasi kishin bërë bashkimin e tyre kombëtar, ishin në gjendje të kërkonin më shumë territore ose vende me më shumë diell, siç do ta titullonte Gjermania. Dhe nga ana tjetër, lufta e dytë botërore filloi si rezultat i indikimit të nacionalizmit të skajshëm dhe mënyrës se si u mbajtën qëndrimet nga disa vende që hartuan këto platforma nacionaliste të dëmshme për popujt, siç ishte krijimi i partisë naziste në Gjermani, krijimi i partisë fashiste në Itali dhe dëshira e tyre për të mbizotruar në formën e këtyre platformave që ishin tepër të dëmshme dhe shkatruese për shoqërinë. Të përbashkët, ngjarjet mund të shikoni vetë duke u referuar temave që kemi shpjeguar. Ndërkohë, për ne e rëndësishme është edhe pushtimi i Shqipërisë që u bë në prag të 7 prillit 1939. Këtu kemi një fakt, pra rreth orës 5 të mëngjesit, anijet ushtarake italiane të nisura nga Bari dhe Brindisi mbërritën në portet e Durrësit, Shëngjinit, Vlorës dhe Sarandës dhe filluan zbarkimin e ushtarëve. Si filloi pushtimi dhe cilat ishin pozicionet, duhet keni të kujtojmë të gjitha ato projekt ligje, deri tek ultimatumet që Italia të drejtuar nga dhëmtri Mussolinit, Konti Ciano, i drejtohen shtetit shqiptar edhe mbretit të Shqipërisë Ahmet Zogu. Në fillim fare filluan disa projekte marrëveshje të cilat ku kërkoheshte që Italia, meqense kishte shumë privilegje, meqense Shqipëria kishte lidhur shumë kontrata ekonomike huamarrëse dhe ishte kreditore e madhe me rreth 100 milion franga ari nda Italisë, pa nga pak Italia mendoi që luftën e dytë botërore mund ta fillonte pikërisht nga pushtimi i Shqipërisë, pasi e ndjenin veten shumë të lehtë për të pushtuar vendin. Është fakt që me të marrë këto projekt ligje dhe me të unjohur me planin e Italisë për pushtimin e territoreve shqiptare dhe të shtetit Shqipërisë, Zogu bashkë me ekipin e tij bën mbledhje urgjente me ekipin të drejtuar nga Koço Kota apo me përfaqësues, me komandantu, me oficer, me xhandar, me njerëz përfaqësues të shtetit, duke bërë një mobilizim të përgjithshëm, nga një anë duke ruajtur qetësinë, por nga ana tjetër edhe në ndërhyrje dhe në forcimin e kontrollit për mbrojtjen e tërësisë territoriale. Pra le të themi që Zogu dhe shteti shqiptar reaguan pozitivisht në organizim dhe mobilizimin e shtetit për mos lejuar të pushtime. Ajo që duhet theksuar dhe që nuk duhet lënë pa anashkaluar është fakti që Zogu nuk qëndroi të rezistonte
dhe të drejton të luftën me poplin e ti. Nuk mbajti as qëndrimin që të dorzoheshe, as të atrathton të vëndin, por qëndrimi ti ishte neutral, a i vendose të praktis vëndin, duke lën poplin në një organizim të pa orientuar, por nga nga tjetër vlen të përmëndet qëndresa e shqiptarve në këtë ko, qëndresa e shqiptarve fillon që nga Baskupi dhe Mujon Qinaku, ku ky fundit ra dhe dëshmori pari i luftës ndaj pushtuesve italian, që në 6 prill të vitit 1939, ku në Durrës, në Shëngjin, në Vlorë, kemi zbarkimin e trupave italiane, por të mos harojmë edhe rezistencën që bëri populli shqiptar në demonstrata, në forma proteste nga më të ndryshmet. Ndërkohë, e kishte shumë të thjeshtë Italia të ndërtonte një asamble kushtetuese, të futeshe në institucionet shqiptare. Në 12 prill 1939 u thirr një asamble kushtetuese e drejtuar nga përfaqësues të tjerë shqiptar, të cilët bashkëpunuan me qeverinë italiane. Mund të përmendni figurën e Xhafe Rypit që drejtonte asamblen kushtetuese, u bë një bashkim formal, me Italinë dhe vendimet kryesore ishin: asambleja kushtetuese shpalli rrëzimin nga froni të mbretit Zog, shfuqizimin e statutit themeltar të mbretërisë shqiptare të vitit 1928, pra të shtatorit 1928, bashkimin e Shqipërisë me Italinë në formën e një bashkimi personal, ku mbret i shqiptarëve do të ishte mbreti i Italisë Viktor Emanueli III. Edhe njërë dua të theksoj rezistencën e popullit shqiptar. Pra, këtu e kemi ndaluar, kjo është tema e fundit, pastaj te temat e ardhshme do të njiheni me mënyrën e rezistencës duke krijuar dhe platforma të shqiptarve për shlirimin kombëtar, por ne duhet të theksojmë që në fillim kemi rezistencën e popullit shqiptar, të rinë dhe të reja, që ndërmorën veprime dhe organizimit të demonstratave dhe formave të tjera të shpresë ndjenjave kundër pushtuesit të huaj fashist. Kemi një atentat mbi mbretin Viktor Emanueli III nga jeriu antifashist Vasilaci, edhe kjo është për vlend përmendur, në një nga manifestimet ku Viktor Emanueli III merrte pjesë në Tiranë, një nga shqiptarët me ideale patriotike tentoi ta vriste, por ajo, mund të themi, është që Viktor Emanueli u plagos, ndërkohë që bëma dhe ky veprim frymëzoi shqiptarët e tjerë, të rinjtë e tjerë për të vazhduar këtë val demonstratash, manifestimesh, protesta për të mos pranuar këtë lloj pushtimi. Por nga ana tjetër kemi dhe fillimin e krimit të çetave të armatosura që kryeni veprime luftarake ndaj forcave italiane dhe për të bashkërenduar organizimin e tyre më vonë në brigada, në çeta, organizimet e platformave dhe krimin e organizatave politike, i do shikojmë në vitin 40, 42, 43, ose dhe konferenca kombëtare që u kërkua bashkimi kombëtar, si dëshojmë konferencën e pezës, apo edhe vendimet tjera të rëndësishme. Unë mendoj që kemi të bëjmë një kapitull të rëndësishëm. Kushdo që do të zgjidhë historinë si provim me zgjedhje në matur, ky është një kapitull që ka një peshë të rëndësishme. Besoj se këtu do ketë shumë pyetje që mund të artikulohen ose mund të jenë pjesë e provimit. Për mua rëndësishme është që për ne ka shumë rëndësi se flitet për një nga periudhat më të ndritura të kombit tonë. Një nga periudhat më të ndritura për përpjekjet e shqiptarëve në luftë për bashkim, për shtirim dhe për emancipim. Unë ju falenderoj, ju uroj punë të mbarë, studim të mbarë dhe miru takofshim në temat e ardhshme. Faleminderit.